Qamëris u dëbuan nga tmerret e bandave paramilitare të Napoleon Zervës. Rreth 2900 të tjerë vdiqën nga uria, etja dhe smundjet në një rrugtim biblik dhe të Shqipërisë dhe ata sot prehen në varrezat monumentale të Kllogjërit që shumë pak për jush i kanë vizituar. Të nderuar deputet, kjo seancë vjen pas një jave shumë të rëndësishme për ne. Është ajo që ne tashmë njihet si java Çame. Java Çame është për ne kthim në testamentin e vuajtjeve të të parëve. Si asnjëherë më parë, në këtë javë un kam parë shkëlqimin e rezistencës së kësaj kaoze të jashtëzakonshme të drejtave njerëzore të nëpërkëmbura, që për ne nuk është thjesht një histori, por është kujtesë që zhvillohet në tashmen që ngjarje të tilla tragjike të mos përsëriten më. Ky parlament ka nderuar kujtimin e shqiptarëve të Çamërisë çdo vit, në një akt që ne e kemi kërkuar si nderim për të rënët, por edhe si një moment që na kujton çdo vit se kemi ende mbi supe një dramë njerëzore të pazgjidhur dhe që nuk ka marrë ende drejtësi. Sot duhet t'ju kujtoj të gjithëve konventat dhe aktet ndërkombëtare që janë shkelur me masakrën dhe genocidin mbi shqiptarët e Çamërisë. Konventa për parandalimin dhe dënimin e krimeve të genocidit të vitit 1945. Konventa për krimet e luftës së vitit 1968 dhe konventa më e rëndësishme, bazë e shoqërive demokratike sot, konventa për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive themelore të njeriut. Po, ja u kujtoj të gjithë nenet e dhunuara të kësaj konvente. Artikulli 2, e drejta e jetës, mbron të drejtën e çdo personi për të jetuar. Ky nen është shkelur dhe është mohuar e drejta e jetës mbi 5800 burrave, grave dhe fëmijëve. Artikulli 3, ndalimi i torturës, ndalon torturën dhe trajtimin dhe ndëshkimin shënjërzor apo degradues. Dëshmit gojore, ato të ushtrive aleate dhe gjithë të afërmëve tanë, dëshmojnë për dhunimin e këtij neni. Artikulli 5, liria, parashikon se gjithkush ka të drejtën e lirisë dhe të sigurisë të personit. Rreth 30000 persona u shtrënguan të shpërngulen në kushtet e terrorit, ndaj dhe ky nen është dënuar. Artikulli 9, liria e ndërgjegjes dhe e fesë. Shqiptarët u dënuan për shkak të qenies së tyre shqiptar dhe të besimit në Zot, të cilët ata i përkisnin. Artikulli 14, ndalimi diskriminimit. Ndalon diskriminimin në bazë të gjinisë, racës, ngjyrës, gjuhës, fesë, mendimeve politike e tjerë. E pra, shqiptarët e Çamërisë, Çamëria dhe Kosova u sakrifikuan në vitin 1913 pikërisht për këtë Shqipëri politike që ne kemi sot dhe që ju në këtë sallë jeni deputet të Parlamentit të Shqipërisë. Artikulli 1 i Konventës të Këshillit të Evropës, pjesë cilës është dhe Shqipëria dhe Greqia. E drejta e pronës garanton të drejtën e gëzimit paqësor të sendeve në pronësi, brenda apo jashtë vendit. Ky nen u dhunua. Shqiptarët e Çamërisë sot e kësaj dite nuk gëzojnë dot pronat e tyre të rrëmbyra me mekanizma jashtëligjor nga shteti i atëhershëm dhe të mbajtur edhe sot peng nga shteti i sotëm grek. Në fakt, shteti i sotëm grek ka një përgjigje foshnjërake dhe jo serioze që po e përsërit shpesh në të gjithë takimet zyrtare. Ne këtë çështje nuk e njohim. Kjo çështje nuk ekziston. E pa dëgjuar asnjëherë në ndonjë memorie diplomatike shpreha që kjo çështje dhe ju nuk ekzistoni. E thënë kështu, më kujton atë njeriu që fut gishtat në vesh, e mbyll sytë dhe refuzon të dëgjojë dhe të shikojë të vërtetën që ekziston, pavarësisht nga ai. Kur ne themi që çështja Çame është një çështje politike dhe të drejtave universale të njeriut, ne kemi të bëjmë me disa komponentë të saj, dhe unë dua t'i drejtohem nga kjo sallë, kush nuk ekziston. Po e nis nga vetja. Unë quhem Shpëtim Hysni Idrizi. Babai im u dëbua në moshën 2-vjeçare nga Marglliçi. Sot jam në Parlamentin e Shqipërisë dhe kërkoj drejtësi për familjen time, por edhe për ata mira shqiptar, të cilët ndjehen fikën në palc. Pra, besoj që jam para jush dhe unë ekzistoj. Edhe sikur 1000 herë me gishtat në vesh për të mos dëgjuar dhe shikuar, unë prap jam këtë foltore si deputet i Parlamentit Shqipërisë për t'ju kujtuar që unë ekzistoj. Por si unë në këtë sallë
janë të paktën edhe 5 deputet tjerë që kanë gjak çam dhe që ekzistojnë. Në këtë vend janë më shumë se 200.000 shqiptarë çamrisë që kanë në dejet e tyre gjakun dhe mbajnë mbi vete historinë e çamrisë dhe ata ekzistojnë. Dhe ne shqiptarët e çamrisë nuk jemi rastësisht këtu, sepse shpitona janë në çamri. Por ne jemi këtu si pasardhës të atyre që u vranë, u masakruan, u dëbuan, vetëm sepse ishin shqiptarë. Miqtë e mi, madje mund t'ju them që kaq ekzistojnë, sa që ju e dini shumë mirë se vetëm zgjedhjet e fundit ishin mbi 30 kandidat për deputet çam nga të gjitha forcat politike, vetëm në 5 qarqe. Dhe ju e dini mirë që logjika elektorale përgënjeshtron çdo klishe politike. Prandaj ky arsyetim jo serioz i pakuptimit i diplomacisë fqinje kërkon një përgjigje serioze larg folklorizmave, por me një synim të qartë, thjesht dhe vetëm respektimin e të drejtave të njeriu. Dhe unë do mundohem këtu që të jap edhe disa zgjidhje për këtë gjë, sepse nuk mund të jemi dot të qëndrojmë që njëra parë sot ekzistojmë, para tjetër thot çfarë bëjmë nëse ata thonë që nuk ekzistojmë. Po e nis nga e para, respektimi i drejtës së jetës. Mbi 5800 jetë të prera në mes ande edhe këtej kufirit. Kurse për satrapin Napoleon Zerva në Greqi, ai që masakroi me dhjetra mijëra burra dhe gra dhe fëmijë, ka sot disa përmendore në vendin fqinj. Dhe prandaj unë dua të jem sot ndryshe nga herët e tjera dhe të propozoj dhe disa zgjidhje racionale. Ne kemi